Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Mbrëmjen e ndjeshme, Getinjo dhe Mozzik kanë përfshirë në një aksident trafiku teksa po jepni makinës të tipit C-klas. Sipas burimeve të sigurta, aksidenti ka ndodhur në afërsitë të fshatit Varosh në Ferizaj rreth orës 20. Më tej raportohet të ketë vetëm dëme materiale, ndërka që reperet nuk kanë pasur lëndime fizike. Ka qenë Getinjo që më pas ka publikuar dhe një foto duke të treguar veturën e dëmtuar. Përmësysh, ka shkuar reperi, duke justifikuar në këtë mënyrë aksidentin automobilistik.